Hajde ta bojna një koll. Sot motra ime nuk ka pas shkollë e algave që dini që ja ka nisë në shku në qerdhe, kështu që e kena pas një ditë free, edhe unë me motrën teme seriozisht nuk kena dalë vet pa algën, nuk e di. Prej se ka linë çdo herë kur dal me motrën e kuptueshme është që do të më marr edhe algën me vete, e kësi heri vetëm ne dyja i na konë edhe me më thonë drejtën të shqysh si weirdo na u ka duk. E kena bo një shopping të vogël edhe ka gjithë qka, kështu që hajde t'ja u kallëzoj. Fillimisht i kom marrë një por palloma të lagta për me pastru. Talga mas ditës tretë të qerdhës u smu edhe e kum pri që kam u smu, e kum di dyqysh në trunin e vogël ma ka rrok që fill kam u smu, edhe tani po i shkujnë shpesh hund, edhe ja mora kësi lloj palloma që më i milan edhe këto në dhomë ku rrina, edhe mos mu duk pa i dojt këqia, mos me prish estetikën. Tani e ku marrë një mask për kam, nuk është që kjo, ajo tjetra u kanë aloe vera, edhe une prej shtatzanisë i kom pas në kam në femër ato pikat që nuk u hekshin kur qysh, do më thonë ato kanë me 3 muj, 3 vjeç aty në kam të mia. Inshallah e gjoj fotën edhe ja u loj dikon, vetëm një herë i kom përdor këtë mask. Po mendoj Balea është edhe krejt vetëm ajo u kon aloe vera. Maska kamve funksionon kështu. E që të nëse pëshenin në farë forme është, Helenin gjysore deri në një orë, nuk bën mu qu me hec me ta kur qysh, edhe mas 7 dite, 5 deri në 7 dit, ja nis me u qëru krejt likura e kamës. Kini me i pas kamt e buta, o ma të buta se fëmija, se beba, definitivisht. Edhe, unë e të në verën vetëm një herë e kum përdor që ata, me thënë drejtën ka herë edhe harrojsha me i ly kamt edhe i kom pas ekstrem të buta, deri kur kom shku tani në Kosovë, jo shtikla, jo anekne, jo ftoft, jo nxehtë, jo me çorapa, jo pa çorapa, edhe tani ashtu janë tha, amo ato birat e vogla, nuk po më kujtohet se qysh i thojnë, birat e vogla krejt mi ka zhduk. E për që të arsye, pak që mu kanë tha, e kom marrë edhe një tjetër, inshallah është e njëjtë. Një mask me retinol touch mask nga Balea për fytyrë, edhe një kom marrë vitamin C. Ta një shampon për duar nuk kena dhe kësaj na këtë ardhera pistachio. Unë e tranona mas pistachio, si era, si, nuk e di, si me hangër, dhe më thonë, e adhuroj, shkurqip. Ne, e kom ble një kalladon për Algushin, se ju ka argju, a mundet dikush kush kuptohet në kalladon ta me ma spjegu pse kalladontat për fëmijë janë kaq shtrejt? 4 euro. Tani, veç një kësim ka met prej kalunës, tani kom ble një par tjera, se krejt kom harru kur kom najt në Kosovë një muj e gjysë gati që kom najt. Harru që i kam këtu alo. Në fakt, këtë, shka me thënë aparatin, e kom harru në banesë të kalune, e kjo më ka met këtu në banesë të re, edhe normal këta nuk më garan mend edhe nuk o pas shans me marr. Kështu që kom ble pra vetëm për një që më ka met edhe plus 3 i kam mrena. I kam edhe dy faqel në banjë, po nejse. Tani e kom marrë një krem të ftoft si gel, diqysh për kom, se seriozisht pa ta met pa krema. Tani, inshallah nuk jam gabim edhe inshallah nuk e prish. E kom marrë këtë spray në krejt për livdojnë spray për shporet mrena. Une e dini që nuk përgatiti ushqim në shtëpi, amo ata që e përdori une është tosti. Edhe unë tostin shpesh herë e la edhe ju mësu me e la, ma keni spjegu ju me një video, në komente po do më thonë. Okej, ama po kam qef diqysh pak halo ma kollaj me pos, me la se di që ta që ekstrem shumë e livdojnë, kështu që inshallah nuk ma prish, pa edhe nëse ma prish për 15-20 euro e blin një tjetër, shka ka me bo tash. Tani kom ble kese për bërlog, këtu gjithë i marr. Tani na ka në Mona, në me motrën. Kush nuk e din çka o Mona, është bashkë kjo çantë marka e kësaj çante që gjithë më pyetni. Nga ku është edhe këto është ekstrem e famshme. Vetëm që unë me motrën veç nuk e di sa gjatë jena të këshu mi ble ka i rryp aty edhe kur qysh di qysh mu bo bashkë edhe çdo herë po pritojmë të jetë e jetë. E kësi herë kena pas shumë kohë të lirë, kështu që kena hi e kena marrë ka një rryp, ndo këtë motra eme mos e ka marrë një rryp të zi të holl, nuk e di, nuk jam e sigurt. Vetëm që unë kum dash me marrë një rrip njëjtë si çanta jeme, ose eventualisht zi, po nuk ka pas edhe gold. Nuk ka pas. Kështu që thash edhe që kjo dyqysh kogja po më konvenon me outfitat e mi, edhe kjo shumë cute, sidomos që është gold më konvenoj. Edhe plus pat 10% zbritje, kështu që thash why not? Motra ime zi e ka marrë, vetëm me silver, silver pat, po mu nuk më pëlqen silver, kur nuk e boj dyqysh. E kom ble edhe dy labella, se veç i kom hargjuar të tjera. Tani e kom ble për biber, se mu ka thy një ditë të ndrejsh senat mu ka thy, në të pika radhë u thy. Edhe në fund një shkripës se nuk po kam qirat se qysh mi dhe, sidomos ata që jenë hargju pak si ma thellë. Edhe në fund i kom ble këto dy gota që nështë që keni pa për para që i kanë. Edhe vetëm thjesht dy i kam edhe kur po më vinë shoqet dy qysh po do të m'ja qita një Lara Lara se jena kogja do vet. Edhe thash hajt edhe dy bilet i marrë se dy, katër i kam kësi, katër i kam të zeza, kështu dy qysh po shkon. Edhe tre bombona. Tasha Aljosha ka një kese tjetër. Nuk e di a i kujtohen, nuk e di a keni pa në fakt në Instagram, ata ku shumë përcjellin rregullisht, e kanë pa që unë e Algës ja kom ble kofshët, vetëm këta që janë magneta. E kësi herë motra eme ja ka ble pem edhe perime, të njëjtën kohë edhe tabelen, se çdo herë kum dosh me këqyr një tabele me magnet, për më mujt me i ngjit këto, e jo, për shembull, me i ngjit në frez ose nuk e di as e dikon tjetër. Ose mi lanë që ashtu në tokë se ajo hala është e vogël, me thonë drejtën edhe dyqysh. Nuk po din as ku me shku me thu. Tada, edhe ja morëm pink edhe tani motra e mori edhe një zez për me qu atje në formë pa se shka me lujt kur vjen. Kaq ke prej meje, se gjana tjera ka kënë hargji shpis, ajo besoj që nuk ju intereson. Kështu që na shihemi shumë shpejt me një video tjetër. Bye!